إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فالندريم يتقن الله عز وجل أتو أفالندرو إما بريتين ديهما ضفالي كركويم سلوات تيادر قوينا محمد صلى الله عليه وسلم فاميليا ستي شكوفة تي ذكريت مسلمان وچن يكين روغة نتي ديرين ديت نجو كيمت لازر تداشر مسلمان جماعت لين تندروم ندو جماعت قالوا ورافالن پر وچوريت وميت اسلام پر مترغو سسا كرنار يمي چه يمي مسلمان edhe për ta lutur vazhdimisht Allahun Azza wa Jall që shpirtin tënd të na merë si musliman dhe mu'minin që shkallës e lartë. Edhe për me ka krenar dhe të lumtur, edhe me të lumtur për këtë njërzimi se pse neve Zotin a ka zgjedhë dhe na ka bërë musliman. Allah Azza wa Jall e ka vequ umetin islam, edhe ty pasajt ka vequ se të ka bënë në rrethin e umetit islam, pra nda i falëndërëje Zotin e madhërishëm për këtë veqim që a i ty ta ka bërë. I kena përmen një 7 veçuri të umetit islam. E radhës është ajo se Allahu i madhërishëm neve në veqoj edhe me gjërat të tjera neve si umet i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E ajo është një për i vequrive që sikur kishin pas shumë dëshirë umetet të tjera sikur ta kishin këtë. E ajo është se nesër kur të të dalim para Allahut azza wa jall, fetyra tona të cilat kanë marur abdest, fetyra tona të cilat i kanë rënë sejdë Allahut azza wa jall, dur tona të cilat janë lagur me abdest dhe këmbët tona të cilat janë lagur me abdest, atë në ditën e gjykimit do të janë të shëndritura për një dritë të madhe që shihet prej larg. Prej larg shëndrit fetyra yte që ka bërë sejdë dhe ka marur abdest, dhe këmbët dhe duart tuaja do shëndritin ditën e gjykimit. Pse kështu? Veç pse je i veçant, ose pse je i umetit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Veç kjo kishte me qenë krenari për neve që në mesin atyre miliarda, ndoshta dhe me shumë njerëzve, kur të dalim para Allahut, krejt ata si kur s'kan diçka që ju shëndrit, ndërsa ti i umetit Muhammedit alaihi salatu wasallam shëndrit si me ftyr dur dhe këmbët e tua. Kështu na tregoi neve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që e sjelli Imam Muslimi për Ebu Hurajrës, tha pejgamberi alaihi salam, ditën e gjykimit kur unë do të dal tek kroi im, sepse pejgamberi ton Muhammed alaihi salatu wasallam do t'i ipet një kroi veçantë, një kroi që udhimi i tij është një muaj udhim. Gjërësia dhe gjërësia, vetë gjërësia ti është një mujë utim, e me një ujë cili është me i barë se qumështi dhe me i ëmbël se mjalti, dhe me një që gota të rrethuara për rrethit, ma shumë se sa yjë në qejë që ka gota, e që një njeri i umetit Muhammedit, kur merë veç një pirje prej ati kërujt pejgamberit, alisem kur e pen ati, mu nuk ka e që kura njeri. Ndërsa, tha pejgamberit në këta aditin që e nisa, tha se në ditën e gjykimit unë do të dalë para këti kruji, dhe do t'i pres umetin, do t'i pres njerëzit. Dhe tha pejgamberi, filloj mi largu ka pak do njerëz që ka nuk i një, që ka si janë të umetit tem, filloj mi largu. Bëni një krahasim pejgamberi alaihi salatu wasalam. Tha si kur njoni që e ka një kope deve, dhe në mesin e kopes e deveve të ti, fillon një deve e huaj me hy, kyrin gati dhe e trem dhe e largon atë. E i thënë shok të pejgamberit, a thëmë, ja Rasulullah, e tja arifuna, a mund është ati, a na njehë neve që jena umet i jotin ditën e gjykimit, so njeri ka me orë pas teje, neve që na ke po. Por ata që vinë pas vdekjes tënde, si të na ke folë dhe na ke folë, që do të vinë dhe do të besojnë, dhe këtë din ka me konë din kiamet, thë ata ketë kimi njoftë, a di shka ta pejgamberit, thëmë, thë naëm, tha po kam një njoft, lekum si men lejset li ahadin i gajrakum, thë ju kini dëshenja që kërkush për jasë një umeti, nuk i ka pas juve umetit tim,
Cilat janë ato? Tha ju do të vini, tha, që do të ju shëndrisin, peshkurtoj me kuptim fjallën e fundit, tha do të ju shëndrisin fëtyra tuaja prej dritës edhe dur dhe këmbë tuaja. Pra ndaj, tha unë ju njëh juve, se dikuj tjetër nuk i shëndrisin fëtyrat edhe këmbët dhe duart e tyre. Kjo të regon për vlerën e këti umeti, që ka të ka Allahu Azzevedhe dhe Allahu që ka vequ, edhe në ka banive kërënor, që në ka bat këti umeti. Një sërim tjetër që e je pejgamës me një hadith që në sjell, imam muslimi dhe saksusit e musnedit në tonë është i vërtet, ta pejgamës më, nuk kalon ditën e gjykimit, as njëri për juve të umeti tem, e që unë e mos ta njohë atë. I than, oj dërguar e Allah, i than një njëri, oj dërguar e Allah, a mundesh me na njoftat të ditë, kur gjitha ta njerëz, krijesat shumë të kënë me konë, juve që dhe njerëz, po krijesat të ndryshme dhe shumë të kënë murin gjallë. Tha në mundesh me na njoft, tha pejgamberi alaihi salatu wasalam, po ja u biju në një shembull juve, tha. A ju ka rastis na i herë ju me hy me një stall të madhe, e cila stall është të mbushur me kuaj të zi, shumë të zi, dhe në mesin e krejtë atyre kuajve, është një kali i cili në ballin e ti e ka një lartë të madhe të bardhë, edhe këmbët i ka të bardha që të katërtat. A kishë posta, a kishë post vështirë me dalu këtë kali prej të qerve? Ta ja, Rasulullah, jo, ta, këtë ta kena letë, posta kështu do t'jeni, ja pun një shambull pejgamberi alaihi salatu e selam, kështu do t'jeni në ditën e gjykimit jo, që ju daloheni me shëndritjen që e bëni, në këmbët, duart dhe fëtyrat tuaja. I ju bëjnë drit, këmbët, fëtyrat. Normal të, i ju bëjnë drit atyre që kanë marur abdes. I ju bëjnë drit atyre që kanë falur namaz dhe kanë ronsesh dhe Allahut. Azza wa Jall, se nëse s'ke qenë për tyre, pejgamberi alaihi salatu wasalam e të regaj arsyën se si të njef aji. Ndërsa po se ki këtë, atër pejgamberi alaihi salatu wasalam nuk të njef asaj. Ndërsa kjo pra ishte prej vequrive që Zoti madhërishëm ja dha umetit islam, ty dhe mu plus që jena në umetin e pejgamberit alaihi salatu wasalam. Pastaj Allahu azza wa jall e veqoi këtë umetin islam, këtë umet të fundit, e veqoi edhe me atë që ja zgjedhi për ditë, ja zgjedhi dhe ja tregoi ditën më të mirë të javës që ta marrin si ditë feste. E cila është ajo? Dita e gjumo. Ditën e gjumo, Allah azze vë gjelë, në ditën në të cilin jemi në sët, i a dha dhe ja saktoj dhe ja tregoj umetit Muhammedit alaihi salatu vë selam. E që këtë nuk ja tregoj umetëve të më hershëm, por ja lanë zgjedhje. I tha umetit juhut të më hershëm, tha ju e kini mërënda një jove, e kini një ditë matë mien zgjedhë në si fest, hajtë mushi me gjithë, banën i shtihad i hudit, dhe thanë se dita ma e mirë, duhet me ka dita e shtune, edhe na propo e marë mi ditën shtune si ditë feste, se është dita ma e mira, e si pas mendimeve të tyre, e pse ma e mira, për shkaksate në shtune në zoti, për fundaj krim të arin e ti, tha kjo duhet me ka ditë feste. Po ju juhudit, erdhën jehudet, ta na nuk po pajtohme me erdhën të krishterët, ta nuk po pajtohme me jehudet. Ta ne qka? Ta na pa e marrë me ditën e djele, kjo ditë që Zoti po na jep neve në zgjedhje, që zgjene se mërëna jove se keni një ditë shumë të vlefshme. Edhe mërë në si fest, ta na pa e marrë me ditën e djele, pse djelen, ta përshak se na mendojmë që djelen Zoti ka fillu krijim të arin e ti. Kështu që me që është puna që shtu na pa e marrë me djelen, ndërsa umetit islam, Allahu Azza wa Jalla nuk i alan zgjedhje, nuk i tha hajtë këqyr zgjedhje dhe bane, por ju tregaj se dita ajo për tërcilën kam kërku prej umeteve të mëhershme, ja kom lan zgjedhje ty, unë për ta zgjedhje si umet, ajo është dita e gjumo. I as zgjedhje Allahu Azza wa Jalla, ditën e gjumo, kështu na tregaj neve, pejgamberi sallallahu alaihi sallam, në haditin të cilin, e ka sjell imam muslimi, dhe djenë për Ebu Horejrës dhe sahabive të tjerë, kur të regoj pejgamesëm, Allahu nuk ja të regoj ditën, vlerën e ditës e gjumo umeteve të mëhershme, por ja landur jehudve dhe jehudet e zgjedhen të shtunën, ja landur të krishterve, ata e zgjedhen të djelen, ndërsa ta pejgamesëm neve, Allahu na të regoj se është dita gjumo, dhe e vreni ta o shuk të mi, se ditës pas gjumos është shtunja dhe e dilja. Na jemi si, për këta të nditën e gjykimit të pejgamberi, ata kanë me orë pas neve të krishterë dhe jehudit, na jemi ta të fundit në këtë dunjo si umet, por të parët kur të dolim para Allahut, dhe jemi të parët ata të cilit,
kam ja njësë Allahu ditën e gjykimit me lëgërin. Pra kjo umet veqotën me këtë pjesë tjetër, se na jemi umeti Muhammedit a.s. është umeti i parë me të cilin Zoti fillon me lëgërit njerëzit. Nuk ja njësë me pej ademis ja njësë, po prej të parit umetit, Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam. Për ta ta pejgam e sam, që unë jam të fundit, dhe më thonë të fundin dënja, të parët në akiret, që Zoti ka më napyt dhe ka më njësë lëgarin. Ndërsa, ulemat disa për djetarve islam, atë shumë e kanë tregu vlerën e ditës e gjumoje, këtë veqim që Zoti a dha umetit Muhammedit a.s. sa që thanë, dita e gjumoj, atë që vlefshme është në ditën që jemi nësët, është më e vlefshme edhe se dita e Arafatit. Por ditën Arafatit pa kemi folur, kemi tregu që tha pejgamberi a.s. kush e agjeron ditën Arafatit, i ka të folur mëkatet e dy viteve, vitit kaluar dhe vitit të ardhshëm, ndërsa disa dietar islam thanë se dita gjumoj që Zoti e veqoi dhe na tregoi neve se ç'kjo është dita për cilën e kanë veçuar juve umetit Muhammedit sem, tregun se dita e gjumoj është edhe më e vlefshme se dita Arafatit, kështu thanë disa dietar, e disa të tjerë thanë edhe natën e kësaj dite, natën e gjumoj thanë e bërim më të vlefshme se natën e Kadrit. Për natën e Kadrit sa kena folë, qëfar vlere ka ajo? Ndërsa Allahu atë më cilin e veqoj umetin islam. Për ata se nata e Kadrit është edhe më vlefshme se nata e Kadrit, bile kjo është një mendim i Imam Ahmedit dhe disa të tjerve. Ndërsa Allahu Azza wa Jall për më na tregu neve se sa i vlefshëm është kjo umet. Sa vlerë ki ty që Zotit ka zgjedhë e të ka shtin këtë umet. Nërsa se ke meritu, por me rahmetin dhe mshirën të mirat e ti. Është edhe ajo se ky umeti Muhammedit a.s. nëse e ban një vejpër, të cilën vejpër, e kanë bërë edhe umetet të mëhershme, vejpra jote, edhe nështa koha e veprimit të asoj vejpër është e vogël, po shpërblimi është shumë më i madh se një vejpër që kanë bërë umetet të mëhershme. Pra i ka shumë fishu, se vopët, e veprimeve të umetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Kështu na tregon pejgamberi alaihi salam në hadithin që e sjell Buhariu dhe të tjerë, që vjen prej Ibn Umerit. Tha pejgamberi alaihi salam: "A e dini ta se si është shembulli ju, edhe shembulli i dy umeteve që Zoti ju dha libër më herët, jehudët krishterë. Shembulli tha është sikur i njëri që po kërkon një puntor, edhe i thot atij punëtorit: a je interesu me orë me punu të one prej mëngjesit deri në drek, ku hëgjot, prej mëngjesit deri në drek, edhe të mirë mi vesh për pagesen, do të avon një kirat, një shumë të madhe të pareve, një kirat. Vjen punën, pas taj shkënaj, a i pun morsi, kërkan edhe një punëtor tjetër. I thët, kush është, a je interesu me punu prej drekes deri në ikindi? Tha dhe nëse punën, të adho një kirat. Vjen punën, e përrej, vjen një i treti, tha prej kush është interesum, apo vini, hajde ti filan punë, prej i kindis, veç dhe i nakësham, ty do t'i dhonë dy kirate. E pastaj, tha pejgambesëm, të krishterët dhe jehudët fillun më anku, kështë bëri krahasim, pejgambesëm, me umetet e me hershme, me umetin islam. Pra umeti jehud përrej me punu, prej sa bohoj dhe në drek, e me një kirat. E umeti krishter për i drekës një kindi, një kirat, një vlerë. Ndërsa një shumë, ndërsa umeti islam veç prej kindis dhe në akshëm, dy qasi shumë ma i merë. Kjo të regon për vlerën që Zotë ja dha umetit islam, ja shumë fishoj se vopët e veprimeve. Ja shumë fishoj se vopët e veprave të tyre. Ndërsa ta pejgam zëmë, të krishter dhe jehudet, janë isin dhe ankohen të kallahu e zëvëgjel. I toj në zët, e pse, na punu të ma shumë, e neve ma pak na dhe, ata ma pak punun dhe ma shumë një dhe. Allahu e zëvëgjel, i thër të atyre, mos rasis që kumbo pa drejsi, jena mirë veshme që kaqë, mos që kumbo pa drejsi, ata të nuk na ke bërë pa drejsi, e zët, atër Allah i thër, fedeli ke fëdli, u të i himen e shë, kë pra është vlera, fadileti vlerat mirësi që unë ja dhën kuj të du, shka po interesant tashti më juve, dhe veqërit të tjera që ko kë umet, po jemi halen fillimet e tyre, në sholla vazhdo në herat e ashme, me këtu në mbushet zemra jon iman dhe dashuri për këtë dinin islam, e jo me nashku pasaj mendja jon talonë këtë dinin islam, të kopna për një din tjetër, të kopna për një krishterizm, një jehudizm, edhe një budizm.
ndërsa na jemi krenar, edhe duhet të ta forcojmë imanin dhe besimin tonë vazhdimisht dhe ta lusmi Zotin e madhreshëm vazhdimisht që neve të na ban të vdesmi veç besimtar minin, vallahi veç me këto shpëton ditën e gjykimit. Për ndryshe, ata që i ka ardhë Muhammed asem, që janë umeti dawa ose umeti el-ijabe, ata që i kanë përgjigjë dhe që i kanë përgjigjë, kush ka ni për Muhammed asem, nuk bëhat në umetin e ti, vetëm gjehenami atjepret. Allahu neve na rujt prej gjehenamit. Ndërsa na lusmi Zotin e madhëshëm të na falë, në mshiran. Lusmi Zotin e madhëshëm muslimanve ku të në buqen, Allahu të ndihman, edhe armisht e tyre, Allahu të shkatran, edhe me pejgamberet në gjenet neve, me tatën atakon, walhamdulillahi, rabbil alemin.